Pjesëtarë të komunitetit musliman në Shqipëri janë përfshirë tashmë në dhënien e ndihmës ekonomike për familjen e varfër Varaku nga Bulqiza, 5 fëmijët e së cilës ushqehen vetëm me bukë e sheqer. Historia e familjes së varfër Varaku u bë publike në emisionin Urbanika, ku i ftuar në studio teologu Ferit Piku ka qenë i pari që ka dhënë mesazhin për të gjithë besimtarët e tjerë që në kuadër të festës së Kurban Bajramit ofrojnë ndihmat e nevojshme për këtë familje. Familjet e tilla fatkeqësisht ka shumë, po ju bët shkak që të dalin mbi sipërfaqe një skamje e tillë, një varfëri e tillë. Edhe un ju më kot thash me të dalë për emisionin do bëjmë diçka. Un jam kryetar i shoqatë kulturore studentore, quhet shoqata Armëria, që jam i sigurt se vetë studentët do të angazhohen për të bërë diçka dhe për këtu premtoj që të paktën një 500.000 lekë vjetë të shkojnë nesër kësaj familje, përveç ndihmës së kurbanëve që unë do të mundohem me kolegët e mi që mos e harroni, sepse nga një herë realisht dhe harrohen në zonat të largëta dhe informacionit janë të pakta, do të thënë. Po, unë angazhohem dhe shpresoj që të ketë dhe njerëz tjerë që bëhen pjesë e këti kontributi dhe kjo që bëni ju, ndoshta kjo është zanafila e këti kontributi. Ju ndoshta financiarisht, ndoshta nuk po kontriboni, po ju po bëni shkak për të kontribuar. Të tjera fakte që hedhin dritë mbi të vërtetën e djegjes së 13 vjeçares Xheneida Selimi në Greqi janë hedhur në emisionin Urbanika. Mësohet se e mitura është goditur në ballë përpara se të merrte flak, edhe pse policia greke ka mbyllur dosjen e ngjarjes së rënd duke e quajtur një vetëdijegje. Përfaqësuesi i avokatit të popullit, zoti Soti Rajnushi, sugjeroi që prokuroria e Vlorës të marrë në shqyrtim çështjen duke hetuar mbi autorët e vërtet të ngjarjes së mistershme.